Të dashur familjar, të afërm dhe miq të major Klodian Tanushit. Pak ditë më parë i dham lamtumirën e fundit nëntetare Zarife Hasanajt për të prehur vareza e dëshmorëve të Adheut. Fatkeqësisht, pak ditë më pas dhimbja na u shtua përsëri. Ndarja nga jeta e kolegut ton, major Klodian Tanushit, komandantit kontingjentit shqiptar në misionin e NATO-s në Letoni, bashkëshortit dhe prindit shëmbullor të tre fëmijëve, është aq e rëndë dhe aq e trishtueshme sa vështirë gjesh fjalët e duhura për të qetësuar sadopak dhimbjet në zemrat e të gjithëve. Edhe pse sot nderimi ynë për Klodianin është pa kufi, e dim që asgjë nuk mund t'i kthej atij të ardhmen që u vra bashkë me të. Edhe pse sot mirënjohja dhe krenaria për të është pa kufi, për sëri nuk mund të zbusin zemrën e bërgur të familjarve dhe sidomos tre fëmijëve të ti. Në këtë dhimbjet për bashkët, jemi pranë familjes major Tanushit, pranë babait Basriut, pranë nën Lumturies, vllait Ergysit, bashkëshortes Semihas, por mbi të gjitha pranë Sergjos, Klesios dhe Darlës vogël që humbën, babain e tyre dhemsur e të përkushtuar, me premtimin se ata do të kenë gjithmonë për kujdesin tonë, sot e përherë, që triten me ndjenjën e krenarisë për veprën e babait tyre. Është vërtet shumë e dhimbshme dhe vështirë edhe për mua, që e kam njohur nga afër këtë ushtarak model, dhe që shpresoja se o t'ia dilte mban me betejën e fortë që nisi me jetën, për veten e ti, për familjarët edhe për të afërmit e ti, për gjithë ju që po e nderoni sot këtu. Ai nuk ja doli, duke na lënë një boshllik të madh bashkë me dhimbjen për humbjen e pakthyeshme. Megjithatë, Klodin e latë kuptojmë se ai është nga ata njerëz të rrallë për të cilët nuk pritet asnjëherë ikja, për të kuptuar se sa e rëndësishme ka qenë prania e tij mes nesh. Është e vështirë që këtë dhimbje ta përshkruash me fjalë, por nuk është e vështirë të gjesh fjalët për të shprehur përkushtimin, forcën, seriozitetin, profesionalizmin, trimërin dhe shpirtin e sakrificës ushtarakut model, major Klodian Tanushit, pasi jeta dhe vepra e tij flasin vetë. Klodiani zgjodhi të shërbente forcave të armatosura dhe vendit në një nga sektorët më të vështirë të saj, në strukturën e grupit special të asgjësimit municioneve, atje ku rreziku për jetën përgjon në çdo hap dhe në çdo sekond. Zgjodhi të shërbente në këtë repart vështirë me një mision shumë fisnik dhe human për të shpëtuar jetë të tjera që rrezikohen nga mjetet shpërthyese. Major Tanushi e përmbushi me nder këtë mision, duke sakrifikuar edhe jetën e tij. Janë njerëzit si Klodi që na bëjnë të ndihemi krenar që jemi pjesë e kësaj familjeje të madhe, që na mbushin me forcë dhe me optimizëm dhe na bëjnë të ecim përpara për të përmbushur misionin ton për paqe dhe për siguri. Në ceremoninë e 10 vjetorit NATO-s, cilën e festuam pak ditë më parë, major Klodian Tanushi na dërgoi një mesazh urimi live nga Letonia. Në ato pak fjalë që ai shqiptoi me emocion, na la dhe amanetin e fundit: mbi interesat vetjake, të vëmë interesat e të gjithë shoqërisë. Pikrisht kjo e vërtet na ka mbledhur sot të gjithëve këtu për të përcjellë me nderime njeriu që humbi jetën bashkë me të ardhmen dhe ëndrat e tij, për paqen dhe për sigurinë e të gjitha familjeve tona. Duke nderuar Klodin, ne përulemi me respekt përpara një simboli të sakrificës. Me ndjenjën më të sinqertë respektit, dua t'u them prindërve të Klodit se djali juaj jetoi me gatishmërinë për të dhënë gjithçka, sepse ju i dhatë gjithçka. Ai ishte nanën e çdo familje shqiptare që kërkon siguri dhe qetësi, sepse ju i mësuat atij vlerën e nderit, të respektit dhe të detyrës. Sot, ju prindër, vla, bashkëshorte dhe fëmijët Klodit, jeni një familje dëshmori, që në breza do të krenohet me gjakun që dha për popullin e Shqipërisë nga gjaku juaj. Sot, ju kolegë të Klodit, pjesëtar të forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë, ndjeni një detyrim më shumë, një detyrim më të madh, për të treguar në uniformën e trupës son, se jemi të gatshëm për të përmbushur me nder çdo mision që na besohet brenda dhe jashtë vendit në shërbim të sigurisë, të lirisë dhe të paqes. Sot ne të gjithë kemi një arsye më shumë për të ecur më shpejt përpara në drejtimin e duhur, që t'u japim fëmijëve të Shqipërisë
një atë dhe të denjë për gjakun e të rënve në kryet detyres. Jeta jote, Klodi, ishte një luft. Betejën me jetën nuk e fitove, sepse ajo unda në gjysëm saj, por fitove atë me përjetësin. Pre unë paqet përjetësh me heroi ynë, dëshmori më i ri i atë dheutë.